Art Folk. E flokët onde, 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 goshtë Velçote. Historia vazhdon. Çdo gur dhe shpell është një histori lire. Dhe kënga polifonike përjetëson traditën ku vendet Velçote. Kënga Labe është e Velçës, është pjesë e tërë këngës të Velç, në këto troje, fillon historia njerëzore. Brave turku për gjele. Në nishtë, të djelen orën 21 dhe ritransmetim të hanën orën 18 vetëm në ekranin e televizionit Apollon. Art Folk nga Gentian Banaj. Te krapim me pleto, shtrije